Kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi tha sot se po kërkohet një bazë qëndrueshme ligjore që do të mundësoj mandatin e misionit të bashkimit evropian për sundimin e ligjit deri në qershor të vitit 2014. Ai bëri këtë koment në mbledhjen e sotme të qeverisë, në cilën foli për procesin e përmbylljes së mbikëqyrjes së pavarësisë së Kosovës. Mediat në Prishtinë shkruajnë se vendet anëtare të grupit drejtues ndërkombëtar për Kosovën kanë kërkuar nga qeveria në Prishtinë që mandati i ulesit të përfshihet në kushtetutën e vendit, e cila duhet të psojë ndryshime për të mundësuar përmbylljen e mbikëqyrjes. E përditshmja koha ditore shkruan se aktualisht nuk ka bazë mjaftueshme ligjore që ulesit vazhdoi punën pas përfundimit të mbikëqyrjes së pavarësisë. Ne jemi zotuar që të gjejmë bazën adekuate, ligjore, për të mësuar vazhdimin e mandatit të misionit e ULEX-it dhe në qershor të vitit 2014. Kryeministri Thaçi nuk dha me shumë holësi se cila do të jetë rruga e sigurimit të këtij mandati, ndërsa ritheksoi rëndësinë e vendimit për të dhënë fund mbikëqyrjes së pavarësisë. Pra, tani, për Kosovën është hapur një etapë e re e konsolidimit dhe forcimit, por edhe njohjes së saj ndërkombëtare. Në të njëjtën kohë është hapur edhe kapitulli konkret i integrimit të shtetit Kosovës në NATO dhe Bashkim Evropian. Përmbyllja e mbikëqyrjes është vendosur pavarësisht se plani i krye negociatorit Marti Ahtisaari, në bazë të cilit është shpallur pavarësia e Kosovës, nuk është zbatuar në tërësi për shkak të refuzimit të serbëve në verën e Kosovës. Në atë zonë ka pasur edhe protesta kundër vendimit të grupit drejtues ndërkombëtar dhe shtrirjes së autoritetit të Prishtinës në atë pjesë. Për më tepër, unë dua të ritheksoj zotimin ton për të rritur përfshirjen ton në raport me gjitha komunitetet në Kosovë, në mënyrë të veçantë me serbët që jetojnë në veritë e vendit, të cilët e meritojnë të gëzojnë gjitha të drejtat me të afirmuara të përcaktuar në planin e Ahtisaarit dhe me ligjet e kushtetutën e Kosovës. Përmbyllja e mbikëqyrjes së pavarësisë nënkupton më shumë sovranitet për institucionet vendase dhe kjo duhet të mundësohet me ndryshimet në kushtetutën e ligjit të Kosovës që kanë të bëjnë me kalimin e përgjegjësive. Organizatat e shoqërisë civile bën thirrje sot që ndryshimet të mos bëhen me procedurë të përshpejtuar, duke mos përfshirë edhe qendrimet e opinionit publik, siç kishte ndodhur deri tash me ligjet që dalin nga plani i Zotit Ahtisaari. Me apo pa procedurë të përshpejtuar, ndryshimet do të përmbyllen deri në shtator, kur grupi drejtues pritet të mblidhet në Prishtinë për të përfunduar mbikëqyrjen dhe për të mbyllur zyren civile ndërkombëtare. Për Zërin Amerikës, Besim Abazi, Prishtinë.